fat keq, Edi Rama, kryeministri i qeverisë akoma në detyrë, ka bërë politikë me vdekjen duke fshehur shifrat reale të vdekjes. Mbrapa jush ndodhet një dokument i cili tregon vdekjet e raportuara dhe vdekjet e vërtetuara në morg, informacion i ardhur drejt për drejt nga institucionet shëndetësore. Informacioni mbritur tek ne keni shifrën e vdekjeve të raportuara zyrtarisht deri në fund të tetorit dhe keni vdekjet e vërtetuara si vdekje nga Covidi në morgun e Tiranës. Shprehim publikisht habin ton në lidhje me akuzat e bëra dje nga kryetari i Partisë Demokratike, zoti Lulzim Basha, në një emision televiziv. Janë akuzat rënditëse që vënë në goditje profesionalizmin ton si mjek, por dhe janë goditje të befasishme të përpjekjeve tona më shumë se 9 mujore në luftë me Covid-19. Nuk duhet kurse të arrihet deri këtu, dhe nuk është as pak dëshira jon të merremi me deklarata publike. Por, përballë akuzash të tilla, e shohim të domosdoshme të informojmë opinionin publik si vjen. Nuk është kursesi e vërtet që janë fshehur vdekje nga Covid-19 dhe e themi me përgjegjësi të plot që kjo është jo vetëm praktikisht, por edhe teorikisht e pamundur. Çdo pacient që ndron jetë përcillet për në morg bashkë me kartelën shoqëruese. Kartela bashkëshoqëruese përmban edhe arsyen e vdekjes së qytetarit, e cila është e firmosur dhe vulosur me përgjegjësi profesionale e ligjore nga mjeku që e ka trajtuar deri në momentin e fundit, nga mjeku pikërisht që ka konstatuar edhe vdekjen e personit. Shkaku i humbjes së një jete në spital nuk mund të përcaktohet as nga politikanët, as nga kushdo qoftë, përveç mjekut përkatës. Kartelën bashkëshoqëruese të ndirit nuk e zëvendësojnë dhe as nuk e ndryshojnë dot deklaratat bombastike që vënë në pikpyetje vetë humanizmin e autorëve të tyre në këtë kohë kaq të vështirë për njerëzit. Askush nuk mund ta ndryshojë dot shkakun e vdekjes dhe jo më pastaj një ekip i tërë mjekësh të mund të parafytyrohet dhe akuzohet si i përfshirë në një monstruozitet me përmasat e deklaruara. Gjithashtu, bëjmë me dije se nëse kjo akuzë do të përsëritet, ne do të ftojmë organet kompetente që të hetojnë duke bërë verifikimin e çdo kartele mjekësore. Ne nuk të lejojmë kursesi pa adresuar me mballafaqim miqësor apo ligjor këtë cënim që na bëhet në dinjitetin ton njerëzor dhe profesional. Duhet të jepet një mirë fund praktikës politike dhe mediatike të lojës me vdekjen që ka sjellë jo pak të lashe në 30 vjet në jetën e bluzave të bardha. Kjo dalje jashtë shinave të së vërtetës në një kohë si kjo janë teje të rrezikshme. Në këtë kohë të vështirë, kjo është gjëja e fundit që do të mund të na kishte shkuar ndërmend, ndërkohë që krejt të kundërta duhet të jenë mesazhet e figurave publike të popullit.